Policia shqiptare ka arrestuar 35 vjeçarin nga Kosova Ekrem Gashi, i cili ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpoli, akuzuar për një grabitje spektakolare të dyqanit Rolex në Bahrein. Shtetasi kosovar është arrestuar në kufirin shqiptar pasi ndaj tij kishte një fletë arresti ndërkombëtar. Më 10 shtator të këtij viti, Ekrem Gashi dhe disa persona të tjerë grabitën në mënyrë spektakolare dyqanin Rolex në Bahrein. Pamjet frimike që ka siguruar policia tregojnë hap pas hapi të gjithë dinamikën e ngjarjes deri në realizimin e grabitjes. Grupi grabitësve hyri në dyqan pasi plagosi rojen, më pas janë maskuar me veshën karakteristike të grave myslimane dhe kanë grabitur 79 orë të llojit Rolex me një vlerë prej 1.4 milion dollarësh. Pamjet tregojnë 6 burrat e veshur me ferexhe që arrin të dalin nga dyqani pasi kanë realizuar qëllimin e tyre. Arrestimet u kryen nga Interpoli në bashkëpunim të ngushtë me Bahreinin, komandën e Interpolit dhe qendrën koordinuese dhe në lindjen e mesme dhe njësitë e Afrikës së Veriut, të cilët vazhdojnë bashkëpunimin në kërkim për të dyshuarit e tjerë që ende kanë mbetur pa u prangosur. Arrestimet janë bërë pas dëshmive të mbledhura nga policia dhe pamjeve të marra nga kamerat e sigurisë në qendrën tregtare. Interpoli kishte lëshuar urdhër arresti, i cili është shpërndarë më njëherë në 190 vende të botës.